Fillimet dhe brendësira, temperaturat pësojnë rritje. Si pasojë kalimit një sistemi frontal i pasur me lagështirë, do të kushtëzojë në territorin shqiptar më të paqëndrueshëm, ku brendësirat e dendura do të jenë dominante, më të theksuara në zonat veriore dhe veri perëndimore, ku priten edhe rrebeshe të izoluara shiu. Her pas here do të ketë intervale me kthjellime. Parashikohet që pjesa e dytë e ditës të shtoj vranësirat në të gjithë teritorin e vendit, duke rezikuar rreshje shiu në zonat e ulta dhe në të gjithë zonën malore. Her pas here priten edhe rrebeshe. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje si në orët e mëngjesit edhe të mesditës, duke luhatur vlera ditore nga 8 gradë Celsius minimalia deri në 29 gradë Celsius maksimalia. Era do të frye lehtë, por her pas here mesatare me shpejtësi mbi 35 km në orë nga drejtimi verior, ku do të bëjë që në brigjet detare të gjenerohet dallgëzim deri në 2 ball. Kosova, territori i Kosovës përgjatë 24 orëshit do të jetë me alternime kthjellimesh dhe vranësirash të shpeshta, cilat hera herës do të zhvillohen duke e gjeneruar rrebeshe shiu. Më të theksuara rreshjet pritet të jenë në zonat kufitare me Shqipërinë. Parashikohet që edhe pasditja të vijojë në ndikimin e kushteve të paqëndrueshme atmosferike, ku vranësirat dhe shirat do të jenë dominante. Sa i përket temperaturave të ajrit, do të pësojë rritje në mëngjes dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 8 gradë Celsius në 24 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare para dite, por deri e fortë gjatë pasdites, duke arritur shpejtësin maksimale mbi 35 km në orë nga drejtimi verior dhe veri perëndimor. Maqedonia e Veriut. Përgjatë ditës së shtunë, Republika e Maqedonisë Veriut do të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, duke sjell vranësira dhe rreshje shiu, ku më të theksuara rreshjet do të jenë në zonat perëndimore dhe jug perëndimore. Parashikohet që orët e pasdites dhe mbrëmjes të sjellin shpeshtim të vranësirave dhe rrebeshe shiu në pjesën më të madhe të Maqedonisë Veriut. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje gjatë orëve të mëngjesit dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 9 gradë Celsius në 26 gradë Celsius. Ndërkohë, parametri i erës do të paraqitet e lehtë dhe herpasere mesatare, duke arritur shpejtësi maksimale deri në 30 km në orë nga drejtimi permanent verior. Europa. Zhvillimi një qendre të fuqishme ciklonare në verilindjet e Europës me ndikim deri në Baltik do të sjellë vranësira dhe rreshje shiu në rajonin e Baltikut, si dhe në të gjithë lindjen e kontinentit, po ashtu si pasojë kalimit të një sistemi frontal nga Atlantiku drejt qendrës së kontinentit, do të sjellë rrebeshe shiu si dhe ministuhi të fortë ajere në Alpet e Europës si dhe zonat përreth tyre, ndërsa në ndikimin e motit të kthjellët dhe vranësirave të pakta do të paraqiten ishujt britanik, gadishulli skandinav si dhe gadishulli iberik.